në lidhje me reformimin e kurrikulave. Në fakt, 30 vjet ka një reformim të vazhdueshëm të kurrikulave dhe pas vitit 2013 ka zbatimi, është zbatu kurrikula anglosaksone. A ka një studim për arritjet dhe mangësitë e kësaj kurrikule dhe a do të vazhdohet përsëri apo do të kemi përsëri një ndryshim të kurrikulave në sistemin arsimor. Ju faleminderit. Bien, do dyja bashkë këto shifra që më dhatë. Faleminderit zonja Koliqi. Atëherë ta bëj përgjigjet atë ti bëj. Po, mund të vijoni përgjigjet, pastaj është zonja Koti dhe zonja Resulej. Atër lidhur me pytjen sa i përket investimeve në arsimin para universitar për qytetin e Shkodrës, si kurse e përmendi edhe zëvendës ministria, në arsimin para universitar fondi për shpenzimet kapitale ose investime është për vitin 2023 parashikuar 1.7 miliard lek dhe shumica këtu është destinuar kryesisht për objekte të infrastrukturës ose institucioneve arsimore. Si kurse dihet, tashmë ka është një praktikë e cila përdoret në vite, bëhet një shpallje publike për gjitha njësitë e qeverisjes vendore, të cilat aplikojnë pranë Ministrisë së Arsimit, dhe ka një sër kriterësh mbi të cilat bëhet vlerësimi i këtyre projekteve. Kriteret janë bazuar kryesisht në numrin e nxënësve, në situatën fizike të shkollës, cilësinë teknike të projektit dhe disa indikatorë të tjerë të cilët merren në konsiderat. Dhe krahas të tjera është edhe në varësitë me fondin në dispozicion. Tani unë nuk e kam parasysha ka pasur aplikim bashkia Shkodrës, sepse në fakt ka pasur disa vite që shpalla e tirja dhe bashkia e Shkodrës nuk aplikonte me projekte. Mundet që të jetë që ka pasur një aplikim. Po, teret, po flas për objekt shkollor, jo për teren, sepse fondi për terenet është më vete. Dhe gjithsesi, do më thënë, nëse projekti apo këto parametrat kanë qënë në cilësine dur, nëse nuk e ka përfituar investimin këtë vit, pra ka pasur një arsye teknike, po themi, qofte dhe mungesa e fondit në dispozicion, në varësime gjitha, sepse janë aplikime nga 61 bashkit, dhe pastaj ato vlerëson edhe renditën, në varësitë me fondin. Për vitin 2023, fondi në dispozicion është 1.7 miliard lek, dhe këtu përsëri do aplikojnë bashkit, dhe ne po e shënojmë gjithsesi këtë shkollën Koli Dromeno, duke pasur parasysh numrin e nxënësve për ta mbajtur në konsiderat në rastin e aplikimit për vitin 2023. Po, është janë me programe buxhetore më vete dhe kur shpallet thirrja për terene sportive shpallet më vete dhe për objektet e infrastrukturës fizike më vete. Buxheti për sportin, si kurse e përmendëm, është i rritur në krahasim me vitin 22, tani në vitin 2019, ka pasur, është e vërtet që ka pasur një rritje më të madhe, por buxheti i sportit ndikohet edhe nga aktivitetet të cilat në këtë vit mundet që ka pasur lojra olimpike dhe në kuadër të aktiviteteve të tilla, kur ka aktivitete madhore, sigurisht që ka një rritje të buxhetit. Por gjithsesi për vitin 2023, buxheti për sportin ka një rritje 33 miliard, milion lek, ndjes më të madhe se sa biti i më parshëm. Por gjithsesi këtu nuk përfshihen fondet të cilat ne i kemi investuar, apo do të investojmë në të ardhmen për objektet të tila si palate sportesh apo stadiume, si kurse është bërë në vitet e kaluara, për shëmull që për stadiumin Loro Boriqi në Shkodër, nga fondi rezervi këshillit ministrave është akorduar shuma 1.5 miliard lek, e cila i është transferuar Federatës Shqiptare të Futbolit dhe nuk është e përfshirë në buxhetin e Ministrisë Arsimit. Sa i përket kurrikulave, është Zamira që... Përshëndetje, për sa i përket pyetjes që ju bëni lidhur me kurrikulat e arsimit para universitar, a do të ketë ndryshimet kurrikulave, unë duhet ju
them se pranë Ministrisë së Arsimit është Agjencia e Sigurimit të Cilësisë së Arsimit Parauniversitar, e cila është përgjegjëse për kurrikulat dhe për trajnimin e mësuesve, dhe në vitin 2013, mbas një studimi të kurrikulës në sistemin arsimor parauniversitar, duke parë dhe kurrikulat e vendeve të tjera,